mandej edhe në për universitete, ku ata marrin pik, nëse bëjnë punë vulletare, tjera, tjera, dhe fatkeqësisht, gjitha këto që po i them, kam betur të shkruara dikund, pra ne kemi marrë pjesë shumë herë në përforume, qoftun, qoftë Elvana, qoftë tjerë, ku i kemi dhënë këto ide, ku ka ju kemi... Ka pasur tentativa që të bëhet. Ju kemi ofruar institucioneve ide të ndryshme dhe praktikat vendeve tjera, por fatkeqësisht akoma kanë betur vetëm në letër dhe nuk po e shohim që diçka po ka veprim konkret. Çka përfitojnë vullnetarët në aspektin e shtetit, në aspektin e të ardhmen edhe në përgjithësi kështu, do të flasim vetëm pas kësaj telefonate. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Qysh e nesër ditën sot? Mirë, faleminderit. Mirë, mirë edhe na që po mundomi me nisme një temë interesante dhe një temë që i shërben gjithve, po besoj. Keni bën ndonjëherë punë vullnetare? Kom bën punë vullnetare më shumë, po ashtim ka qu enti punësimit. Edhe qysh jeni ndjena ato momente? Sa jeni përmbushtu e pas parasysh është punë që nuk fitohet financiarisht mirë, po besoj fitohet shumë shpirtresht? Po, unë që aty kërë kom qenë, për qamë enti punësimit, kom ka që mu, kom përnu me lej njërë të punë, edhe aty është i bje, se djeshtë këpër e jetë, i bje zamër e hopër. Që bëjë bëdhe në bërë për mjë një mund një azi. Po. Mirë, pa aty ka posë punësun me me rogë, me pokës mujore. Edhe një rast vje një vojzë, me me të mejtë në vjen. Edhe i murë teshat, atë se tesha binë që i studentat e... Nuk i gjujnë teshat në bërëllat, për i binë atë tani atë dhe që i bënë parfimin edhe... Po. Qënë shkyjnë i nëllë i shesin, në mundë të. Po? Kërë shkën të kazi, dhe më se e dhe së kolegi kështë, dhe dhe tash, se që s'pje e tesat atë dhe, ta jetha këtë paguët, tash mje për qka pipje kjo zamër e hopëra, unë të tërë. Ta na e kem rëgë të dhe dojtë me paguët, tash, jepja tesat, tash se unë pja paguji. Po? Edhe nuk u pojnë kështë shumë, unë të tërë. Po aja, po aja faqika që e smune, po më dhe, kërësot e ka po qashtu ato, po më dhe, po ma push mu dërën, pa që e s'ka nevoj mu, po dhe, mërë i tesha, ka le shmirë. Edhe po dhe me thonin, zotin njëtë të nese, pa ka këthy mu me zotin, ku e shkullin me mërhajt, e kom leo kevin parkeng, 800 euro kom posë mi pagu për qatë dënim, mi e po para të ma shkuaj dënimin, unë i shku të kjeve. Po. Edhe, thash, ta se ke pagu, ta di se ke pagu, ta që e pagu i thash mirë, po atë të modin nuk përnë e, sa nuk të përnë. Ta, ne se fa, shkane po me ti thash shtrija, ti thash heti. Ta që përta i ki, po të me thonin që banë mirë se gjanë mirë, pas të rë, humanitarë, aj që dhe me përveti që mund me ndimu në njërën humanitarë, po më tërë. Po, po e kuptojmë shumë mirë edhe qartë ato se qka po e thu. Falënderit shumë edhe njerë që ndajte këtë histori bashkë me neve. E po të me thonën që unë e pejtë vitë 70-ta që nuk kom përnu në Kosovët, po kom përnu jashtë. Për shdo mujë kemi pas ndihmë Kosovës, që kom përnu në firma. Po. Edhe u kapësha me tha se të qda në Kosovë kem minjera, kem rrimen, gjithë, që më një mua, po më dhëmë. Po, po. Pa e kuptaj, nuk po e di nëse kemi andë në lidhje, mirë po, paka shumë e morëm i den, edhe e thatë, po? A ma dhëtë me lijekë, edhe që ato, me vëlletarë, se shmo të seti me vëlletarë. Po, pak vullnetar, pak pun, ma ndë i barazohet. Ma shumë pun, që më këmë vje kërë që për thamë ati se aty dhe të ndjeri, po vjetër këmë dojnë me pasru rrugë. Vullnetar eshtë. Po, e kuptoj edhe njerë, falinderit shumë që ishe bashkë me neve, miru pa afshim një ditë më barë. E tha që duhet mu hekë, sepse vullnetar, duhet kuptuar që ne asë njëherë, apo edhe organizatat që marim vullnetar, nuk kërkojnë nga vullnetari që me elon punën që e bojnë në praktikë. Po, në ato momente që kanë mundësi me ndihmu,